Presidenti Vladimir Putin shprehet se Rusia nuk do t'i legalizoj martesat e seksit të njëjt për aqko sa i do t'jetë shefi Kremlinit. A je bëri të qartë se nuk do të lejoj që role tradicionale të nënës dhe babajt të mund të zëvëndsohen nga prindi nr. 1 dhe prindi nr. 2. Gjatë dy dekadave në pushtet, Putin ka pasur një lidhjet të ngusht me kishën ortodokse duke e largua rusin nga vlerat liberale për endimore, duke përfshirë këtu edhe e qëndrimet e hapura ndaj homoseksualitetit dhe fluiditetit gjinorë.